Fulvia Pellegrino de Peverango ka shpenzuar shumë atë më baparash për të bërë operacione. Ajo ka nisur të bëj operacione plastike që kur ka qenë 15 vjeçe. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Fulvia që atëherë ka bërë shumë operacione për të arritur fytyrën perfekte. Tani ajo është 40 vjeqe, por ka harxhuar më shumë se 26.000 euro për të pasur atë që si pasaj ajo e quan fytyrën perfekte. Ajo ka bërë 150 injekcione të buzëve dhe mollzave, 4 implantime të gjirit dhe 2 grupe të liposkusionit. Theksojmë këtu se Fulvia ka ardhur në jetë si burr, por që 15 vjeçë, si thot ajo, ka dashur të jetë femër dhe ndaj ka bërë atë shumë ndëryrje. Pas operacionit të saj të fundit në vite, ajo nuk e ka ndër mend të ndalet këtu dhe planifikon ndëryrje të tjera për të marrë rezultatin që e imagjinon. Ajo tani ka një partner, por ai thot se lidhja e tyre po ndryshon shumë prej faktit, se ajo do të bëj edhe më shumë operacione të tjera.